Atëherë, këto që shikoni këtu janë dy kuti që mbajnë lipsane. Lipsanet, i përmendëm pak në referatet e shkollës verore, janë, sipas përcaktimit të UNESCO-s, janë eshtra njerëzore me domethënie të shenjtë. Për fenë krishterë, lipsanet janë mbetje kockore të personave që konsiderohen apo janë shpallur të shenjtë nga kisha, dhe sipas besimit të krishterë janë pjesë ku hiri i Shpirtit të Shenjtë qëndron dhe janë në burim mrekullibërës. Dhe duke qenë të tillë, gjithmonë të krishterët kohë pas kohe i vinin në kuti argjendi të gdhëndura me motive kishtare, biblike dhe fetare, dhe të cilat ekspozoheshin në ceremonitë e mëdha fetare apo viheshin në ndihmë kur vendin e zinte një fatkeqësi natyrore apo një sëmundje e madhe, dhe personat luteshin nëpërmjet Perëndisë se ky hir që ekziston tek këta persona që janë të shenjtë, nëpërmjet hirit të Zotit të bënte mrekulli dhe të ndihmonte edhe njerëzit. Dhe kjo shprestarje e madhe i ka bërë që të gjitha këto kuti të jenë të zbukuruara, të veçanta. Këto që shikoni këtu janë dy pjesët e këmbëve të Shën Joan Vladimirit, princit të Diokles, për cilin kemi folur, dhe janë ekspozuar në muzeun e Onufrit në Berat. Ndërkohë këtu shikoni dhe një sër ikonash të lëvizshme, të cilat janë pjesë të artistëve të ndryshëm të periudhës pas bizantine, që kanë qenë në kishat apo manastiret e Shqipërisë dhe që janë mbledhur sot në Muzeun Onufri. Këtu dua të ndalojmë pak te kjo ikona, sepse ka një aspekt, një dimension social shumë të madh. Atëherë, kjo këtu është ajo arka e lëmoshës Daniel, tek e cila e sqaruam pak tek referatit. Të shikojmë pak se çfarë është kjo gjë. Kjo është një ark ku besimtarët vinë dhe hedhin kontributin e tyre në kish për shpëtimin e shpirtit, apo që t'i japin kishës mundësi që nëpërmjet tyre të ndihmojë dhe të bëjë vepra filantropike. Tani pikërisht në këtë arkën që zë një pozicion në hyrjen e kishave zakonisht, atje vendoset, kemi një pikturë të jashtëzakonshme. Shiko çfarë kemi. Kemi gjyqin e fundit. Çfarë është gjyqi i fundit? Keni dëgjuar ndonjëherë? Dita e gjykimit. Në librin e fundit të Dhjatës së Re, që është libri i Apokalipsit, përmendet dhe përshkruhet nga një prej ungjilltorëve, Shën Joan Theologut, përshkruhet se si do jetë gjyqi i fundit i gjykimit të njerëzve. Dhe kjo dora që del në re, zakonisht, gjithmonë, ju e dini që të krishterët besojnë në një perëndi triadik, që përbëhet Ati, Biri dhe Shpirti i Shenjtë. Birin njerëzia e ka parë, sepse u bë njeri dhe qëndroi mes tyre. Shpirtin e Shenjtë e ka parë se herë është shfaqur o në formën e pëllumbit, o në formën e gjuhëve të zjarit dhe kështu me radhë. Kurse Atin asnjëherë nuk e ka parë. Dhe në disa piktura të ndikimit perëndimor, Ati shfaqet si një burr plak i vjetër, Biri si një djalë më i ri dhe Shpirti i Shenjtë në formë pëllumbi. Po kjo në traditën dhe dogmën e pikturës bizantine nuk ekziston. Sepse askush se ka parë, dhe prandaj Ati del në një re. Sepse gjithmonë dhe Mojsiu kur vajte në malin e Sinait dhe mori 10 urdhëresat nga Perëndia, dëgjoi bubullima, shkreptime nga një re e madhe dhe zë. Por nuk pa asgjë. Atëherë, prandaj dhe gjithmonë ku ka re ose një dorë, presupozohet që është Perëndia. I cili çfarë mban në dorë? Një peshore. Peshorja ku secili nga ne do kaloj në gjyqin e fundit. Dhe në atë peshore do të peshohen punët e mira dhe punët e liga që ka bërë kushdo nga ne. Dhe ku ta anoj peshorja, atje do të shkoj. Në peshore kemi, tani, në mes të skenës është Perëndia dhe peshorja. Në krahun e djathtë të skenës është kuçedra i Gjehenës, që simbolizon ferrin, që ka flak dhe ku njerëzit që kanë bërë keq digjen në furrën e flakëve të ferrit. Ndërkohë kemi demonët, të cilët demon përpiqen që njerëzit t'i kapin me lak, t'i mashtrojnë pra, dhe t'i largojnë nga rruga e virtytit, e drejtësisë dhe të vërtetës, dhe t'i hedhin në zjarin e Gjehenës. Në krahun tjetër kemi një ëngjëll. Kemi dhe derën e parajsës, në të cilën është shëmpjetri me çelësin që e hap.
E dini këtë që Shën Pjetri i thonë çfarë të ka çelësat e parajsës, çfarë të hapësh do të jetë hapur, e çfarë të mbyllësh do të jetë mbyllur. Tani në peshore kemi punët e mira, kemi matësin, gurin e peshës, dhe këtu në ilitar të mbështjellur, që si vjen forma e librit si model, janë veprat e njerëzve. Dhe Perëndia vë veprat e njerëzve që shikojnë nga do anoj. I ligu shkon dhe çfarë bën? Manipulon peshoren. Si që bënë sa tregtar dinak. Që ti kujton se ke marrë 1 kile, po ke marrë 800 gram. Dhe do që ta uli peshoren nga ana e vetë, që njeriu të kaloj në gjehen. Kurse, ëngjëlli çfarë bën? Mbron të vërtetën. Nëpërmjet shigjetës, largon gënjeshtarin, manipulusin, mashtrusin, që peshora të mos jetë ndikuar, po të jetë e vërtetë. Ndërkohë që këtu thot, këto janë të tëra të bishkrimit janë në greqisht, dhe thot peshorja e drejtësisë. Këtu kemi profetët dhe farisejnë. Farisejnë ju e dini çfarë janë. Janë mësuesit e ligjit të cilët pretendonin se ishin shumë më lartë se njerëzit e thjeshtë, ndërkohë që ishin shumë më poshtë shpirtërisht. Janë hipokritët, simbolizojnë hipokrizin. Ndërkohë, këtu kemi një demon i cili ka marrë një prostitut prej lakut dhe e vërvit si do vetë. Është një mësim moral që do të thotë që kurvëria dhe prostitucioni janë gjëra që janë amorale dhe të gabuara dhe kushdo që i kryen këto është i udhëzuar nga i ligu, nga demoni, nga djalli. Sepse nuk janë virtyte që respektojnë dignitetin e një qenie njerëzore që është e shenjtë e krijuar nga Perëndia. Tani, të gjitha këto që janë veprat e mira, dhe përmenden këtu, janë drejtësia, vërtetësia, lëmosha, dashuria, përkujdesja, solidariteti, përkorja, dlirësia, kështu me radhë. Kështu që njerëzit sa më shumë vepra të mira të bëjnë, aq më shumë shpresë kanë të shkojnë në parajs. Dhe kjo shfaqet si një ikon, pikërisht tek arka. Që njerëzit kur të vinë ta shikojnë këtë, tu lindi filantropia, ndjenja e filantropisë, dhe të hedhin monedat e tyre këtu brenda. E qartë? Pra, shikoni pak se si konteksti ideologjik dhe dimensioni social përputhen bashkë në një ark lëmoshash. Të kalim pak dhe atje tek e fundit. Kjo këtu që shikoni është deisis të greqisht, quhet lutja, është i shekullit 16-17, piktori është anonim dhe është në tempera në dru. Kjo është një piktur karakteristike që zakonisht e i gjejmë në përkisha. Në qendër është Krishti, i cili është ulur në fron, mban një libër të hapur, shikoni se sa i rëndësishëm ishte libri në botkuptimin dhe ideologjinë bizantine. Të gjithë shenjtorët janë me libra në përduar, qoftë në formën e rrotullës, qoftë në formën e kodikut. Në të majt të Krishtit, në të djastën tonë, është Shën Joan Pagzori. Dhe në të majt, kush është? Shën Maria. Në pjesën e sipërme janë të pikturuar simbolet e 4 ungjillorëve. 4 ungjillorët janë 4 dishepujt e Krishtit, të cilin ka shkruar jetën dhe veprat e Krishtit, por ata kanë edhe një simbol. Për shembull, ky këtu me kokën e demit me brir është simboli i ungjillorit Luka. Ky këtu është shqiponja me krah të hapur, është simboli i ungjillorit Joan. Luani është simboli i Shën Markut, prandaj edhe Venediku gjithmonë ka si emblemën e tij luanin me krah, sepse është Republika e Shën Markut. Dhe ëngjëlli është simboli i Mateut. Në krahun, në të 2 krahët e kësaj skene, janë të pikturuar apostujt, dishepujt, nxënësit e Krishtit. Kemi Pavlin, kemi Mateun, kemi Lukën, kemi Simonin, kemi dhe Bartholomeun, kurse këtu kemi Pietrin, kemi Joan Teologun, ai që ka shkruar dhe Apokalipsin, nga vjen gjyqif
I fundit, në Patmos, kemi Markun, kemi Shën Andrean, flok prishuri gjithmonë. Kjo zakonisht quhet lutja, pse? Sepse në ikonografin bizantine, Krishti është në qendër, hylincja dhe Shën Joan theolog Pakzori janë në krahët e tij, për arsyen sepse Krishti ka thënë përpara, nuk ka njeri më të madh që është lindur nga një nën, se sa Joan Pakzori. Dhe në hierarkinë shenjtore, nëse mund ta quajmë kështu, Joan Pakzori vjen gjithmonë në krahun e majtë të Krishtit, kurse Ija Majti gjithmonë në krahun e djathtë. Dhe pastaj vijnë 12 apostujt. Ndërkohë në ikonat e tjera kemi portretin e Shënmërisë me foshën, me Krishtin foshën në krah, që i përket shekullit të 16 dhe është pikturuar nga Nikola, i biri i Onufrit të madh. Do shikojmë edhe pikturat murale në një kishë do shkojmë në Kalan e Beratit, ku aty do të trajtojmë pak edhe stilin e tij dhe ndikimet që ka pasur. Dhe për ta përfunduar që ta lirojmë vendin, e janë i pak shikoni këtu. Këtu është përsëri skena e gjyqit të fundit, atë që pam atje. Kemi Krishtin në fronin e lavdis, kemi Kuçedrën, pra Hadin, ferrin, të cilin e ka kaloruar princi i demonëve, që është Luciferi. Kemi ëngjëjt në krah të Krishtit, kemi hylincën, kemi peshoren, përsëri ja ku është dora e peshores, përsëri skena që djalli përpiqet ta manipuloj dhe ëngjëlli lufton për drejtësinë. Kemi, kjo është shumë karakteristike, grupe njerëzore të caktuara, të cilat po të shikojmë me kujdes, përfaqësojnë tundimet. Këtë ikonën e gjyqit të fundit ne e gjejmë gjithmonë në pjesën e nartekstit, që quhet pjesën e ginekonitit, ky që jemi ne këtu, është ginekoniti, është vendi ku rin gratë në kish. Burrat rinin poshtë dhe gratë rinin në këtë vendin këtu. Dhe zakonisht gjithmonë në këtë vendin këtu, në pjesën perëndimore, është komplet i piktura madhore në afresk mural e gjyqit të fundit. Në fund fare, shikojmë tundimet, për shembull, për çiftin që flë gjumë të dielën dhe nuk shkon në kish. Për prostitutën, për hajdutin, për kusarin, për gënjeshtarin. Zakonisht këto janë mesazhe që jepen besimtarëve që kujdeset të gjitha këto vese janë nga i ligu. Por nga ana tjetër, kanë dhe dimension social, sepse shfaqin kryesisht problemet sociale që ka pasur komuniteti dhe shoqëria. Ato shfaqeshin dhe pikturonin aty që njerëzit shikonin vete dhe të korrigjoheshin. Pra shikonin që në të gjitha këto kemi edhe dimensione dhe informacione shumë të rëndësishme që lidhen me aspektin social. Dhe ngjitur me këtë është kjo skena këto. Tu shikoni një priv që është ulur, ka një libër në dorë dhe ka edhe dorë në formën e bekimit. Dhe në krahun e tij është një person i cili ka veshje karakteristike popullore, por të një fisniku të zonës, dhe ka çallmën që karakterizon që ky është jo vetëm fisnik, por është dhe fes islame. Nga goja e tij çfarë del? Dhe një gjarë për nga goja. Ky është procesi i rrëfimit, misteri i rrëfimit që bëjnë krishterët. Ku shkojnë te një priv dhe rrëfejnë, të gjitha pendohen për ato që kanë bërë dhe i rrëfejnë. Dhe prifti jo nga vetja, por me hyrjen e Zotit i u fal mëkatet. Okej? Ky është si proces. Çfarë simbolike ka këtu? Këtu është një person i cili ka ndryshuar fenë, është konvertuar në fenë islame. Dhe është penduar dhe po vjen të rrëfehet. Dhe nga goja çfarë del? Del gjarpri. Gjarpri përfaqëson mëkatet e njerëzve, ligësitë që kanë bërë. Dhe në këtë proces pikërisht kjo skena është këtu dhe lidhet me gjyqin e fundit, që pavarësisht se ti mund të gabosh në jetë, ti gjithmonë ke mundësinë të korrigjohesh. Dhe nuk mund ka justifikime për të qëndruar në gabim dhe për të insistuar në të. Dhe çdo pendes që vjen, çdo kthim që vjen me pendes, ai falet dhe ty të jepet mundësia për të rifilluar edhe një herë nga e para në mënyrën e drejtë, në mënyrën që të shkosh këtu dhe jo atje. Qartë? Ky është konteksti ideologjik i gjithë gjës. Zbresim poshtë. Këtu kemi përsëri të njëjtën skenë që pamlar Deisin, është e shekullit të 16, ka qenë pronë e kishës së ungjillëzimit në Kala dhe autor është Onufri. Por Onufri dua t'ju tregoj diçka. Të gjitha këto janë të Onufrit, prandaj kemi ndalur këtu.
Zakonisht në historinë e artit në Shqipëri, Onufri sigurisht meriton një vend shumë të rëndësishëm. Jo vetëm sepse është një artist i dimensioneve shumë të larta artistike, por edhe sepse veprimtaria e tij vjen në një periudhë që rinis ajo çka u ndërprer nga pushtimi osman. Kur Perandoria Osmane pushtoi Ballkanin dhe Perandorinë Bizantine, shumë dietar, sekondar kemi thënë, u larguan drejt perëndimit dhe shumë artistë. Një nga shkollat e fuqishme që ishte krijuar të pikturës ishte krijuar në influencën e dinastisë së paleologëve, në rilindjen e madhe paleologe, ishte shkolla e Kretës. Dhe shkolla tjetër e dytë po me shumë influencë ishte shkolla e Maqedonisë. Të dyja këto ishin dy pishtarët e pikturës dhe të artit që influencuan dhe krijuan edhe shumë shkolla të tjera përgjatë vendeve që patën ndikim. Teksa Kreta u pushtua nga Osmanët, të gjithë dietarët e Kretës shkuan në Itali dhe kryesisht në Venecia, që ishte edhe vendi i artit. Dhe atje ata krijuan një shkollë të madhe ku së bashku me artistët italianë, të rilindjes së hershme italiane të humanizmit, filluan dhe krijuan kretasit dhe ata një stil të artit bizantin që ishte bizantin, po nga ana tjetër merrte edhe ndikimet nga arti perëndimor. Dhe çfarë bën atje ndërkohë? U dhan bursa në thonjza, nëse mund ta quajmë kështu, të gjithë të rinjve të talentuar nga Ballkani që donin të mësonin pikturën kishtare. Një nga këto ishte Onufri, i cili me bursë, pra shpenzimet që kishte të paguara nga shkolla, si talent që ishte, vajti në Venecia dhe aty u mbruajt me të gjithë teknikën dhe rrymën artistike të shkollës Veneto-Kretase, kështu quhet. Dhe një nga karakteristikat e kësaj shkolle ishte ngjyra e kuqe e ndezur. Nuk e ka vetëm Onufri, e kanë të gjithë ata që ishin pjesë e kësaj rrymë artistike. Kështu që vërtet karakteristika e Onufrit dhe shkollës Veneto-Kretase është e kuqe e ndezur që ne e shikojmë kudo në veprat e Onufrit. Onufri ishte një person shumë i shkolluar, një dietar i kohës, mbante rangun e lartë klerikal, ishte peshkopi i Neokastrës. Kush është Neokastra? Elbasani, kalaja ere. Dhe nga atje fillon dhe veprimtarinë e tij, përveç se prelat i lartë i kishës ortodokse dhe ditunar, fillon dhe veprimtarinë e tij në pikturimin e kishave me ikona apo edhe me pikturë murale, siç është rasti që Zyshe Klerova ka thënë, në Shelc apo në valësh të Shpatit. Kështu që këtu është e njëjta skenë, një gjë tjetër karakteristike e Onufrit, dhe jo vetëm e ti, po ai e ka, është paraqitja e krijesave pa trup në ikonografi. Ëngjëjt për shembull, s'kan trup. Atëherë si do t'i paraqiti në ikonografi? Janë shpirt. Onufri ka gjetur me ngjyrë gri, pa ngjyrë domethënë. Me një ngjyrë pa ngjyrë. Ndërkohë njeriu ka shumë ngjyra dhe nuanca, ëngjëjt janë pa ngjyrë. Ka një ngjyrë që s'ka ngjyrë. Dhe me këtë zgjidhje ikonografike ka arritur të përçojë një dimension teologjik të besimit të krishterë. Këto që shikoni si rrota janë llojet e ndryshme të engjëjve, kerubimet me shumë krah, serafimet me shumë sy dhe engjëjt normal që ne i dimë me flatra. Janë 4 kategori engjësh. Dhe pastaj në të djathtë dhe në të majtë vijnë përsëri apostujt. Shikoni se sa stil të veçantë ka Onufri dhe si arrin që nëpërmjet penës së tij të sjellë një risi revolucionare për kohën, hapësirën shqiptare, ku arti bizantin tashmë kishte të paktën një periudhë shekullore që nuk ripërtërihej. Me Onufrin fillon periudha pas bizantine e artit në hapësirën shqiptare. Ku jeni? Tipologjia. Katedrale, shumë e bukur. Tipologjia. Bazilik. Është bazilik. Sa neve ka? 3. 1, 2, 3. Sa kupola ka? 2 kupola. Okej? Bazilik përmeshën me 2 kupola. Në formë kryqi, ja ku duket kryqi. Kjo është tipologjia arkitekturore. Shikoni pak. Kur ishim jashtë, kjo duke shumë e vogël. Kur u futëm këtu, shi sa e madhe është hapësirë ka. Si krijohet kjo hapësirë? Profesor Pirova tha,
Kur erdhët këtu, si erdhët? Kur hyt nga dera, çfarë bët? Në momentin që kaluat derën, çfarë bët? Zbritët, 1, 2, 3, 4 shkallë. Pra, niveli 0 i kishës me nivelin 0 të oborit ka një disnivel. Pse bënin të krishterët këtë? Sepse në perandorinë osmane nuk lejohej që kisha të kishte në eksterierin e saj, pra në pamjen e jashtme e saj, element që e dallonin atë nga shtëpitë e tjera. E para dhe e dyta që të ishte më e lartë dhe më pompoze se shtëpitë e tjera. Madje ka raste që edhe kur rinovoheshin kishat me lejen e perandorisë osmane, ofiçarët vendas islamik nuk e lejonin këtë gjë dhe krijonin probleme. Shumë herë Porta Lartë ka qenë më tolerante ndaj diversitetit fetar të perandorisë. Ata më konservatorët kanë qenë lokalët, pushtetarët lokal. Dhe kështu që krishterët çfarë bën? Gjetën një zgjidhje, nga jashtë nuk do ketë asgjë që do ta dalloj këtë nga shtëpitë e tjera. E njëjta lartësi gjithçka, as kupolat nuk do jenë të dukshme si në perandorinë bizantine që kupolat duken. Por kupola ka. Po për dalësh jashtë nuk ishte pse, se janë të fshehura nën çati brenda. I trajtoi profesor Piro tek arkitektura. Ky është rasti edhe këtu. Dhe krishterët çfarë bën? E gjetën të zgjidhje duke i dhënë madhështi kishës, por duke ulur nivelin në 0, që në mënyrë që kisha të ishte madhështore. Këto janë për shkak se si ndikojnë rrethanat politike në produktin kulturor dhe arkitekturor. Një kishë përbëhet nga disa ambiente. Ky ambienti kryesor që jemi ne këtu quhet naosi, vendi ku rin besimtarët. Ai balkoni aty, bashkë me pjesën mbrapa ku ishim ne që ka qenë e hapur, quhet ginekoniti, vendi ku rin gratë, gjinia femërore. Pjesa mbas ikonastasit quhet altari, është vend i shenjtë, aty është altari që simbolizon varrin e Krishtit dhe aty kanë të drejtë të futen vetëm prelatët. Femrat e kanë kategorikisht të ndaluar të futen brenda, vetëm me lejen e veçantë të peshkopit, dhe meshkujt e kanë të ndaluar, por dhe ata nëse futen duhet të kenë lejen e peshkopit. Në qendër ekziston kupola. Poshtë kupolës është rozeta. Rozeta është kjo gjë e rumbullakut këtu që shikoni, me dekore të ndryshme, e cila simbolizon vendin qendror ku qëndron prelati, peshkopi apo klerikët e tjerë gjatë procesioneve të ndryshme fetare. Është vendi qendror i kishës. Në krahun e majt, timin, djathtin tuajin, qëndron një fron, i cili është i zbukuruar, i gdhëndur dhe ka dhe ikonën e Krishtit të veshur si peshkop, si kryeprift. Në traditën e krishterë, kryeprifti është Krishti. Krishti bëri peshkop apostujt, apostujt bën peshkop të gjithë të tjerë deri te peshkopët tanë sot. Peshkopët që ne kemi sot ka një lidhje hiri, kështu quhet, të drejtë për drejtë që përfundon te Krishti. Në gjithë historinë. Domethënë, peshkopi sot ka qenë nga një peshkop i cili u bë nga një peshkop i cili u bë nga një peshkop i cili u bë nga Krishti. Domethënë ka një vit të drejtë për drejtë. Dhe kjo quhet kanonizma. Pra të qenurit i rregullt në hierarkinë kishtare. Nëse unë sot shkalloj, marr një veshje prifti dhe them shpallem unë jam prift, uzurpoj dhe një kishë dhe them ja dhe kisha ime unë jam prift, hajdeni tek unë. Kjo është jashtë rregullit kishtar. Kjo është aktrim, por jo nuk ndjek hierarkinë dhe vazhdimsinë e hirit. Te ky froni këtu qëndron kryeprifti, peshkopi, mitropoliti i Beratit, zakonisht. Ai peshkop që ka jurisdiksionin kishtar për të përkujdesur për të krishterët e kësaj zone. Kurse në krahun e djathtë të lartë, profesor Thodor Peci ju përmendi një që psaltët në fillim në kishë qëndronin në një amvon, në një pjesë të ngritur të kishës. Ky është amvoni. Në periudhën bizantine dhe pas bizantine, në amvon nuk hypnin koret, se ishte i vogël, koret zakonisht qëndrojnë në të djathtë dhe në të majtë të ikonostasit, janë dy grupe koresh që këndojnë njëri me tjetrin, ja hidh dhe prit.
Këtu qëndron një klerik i cili lexon Ungjillin. Qëndron atje lart në mënyrë që të gjithë ta dëgjojnë. Dhe anvoni duke qenë se aty lexohet fjala e Perëndis, çfarë ka si mbështetëse kur vendoset kodiku apo libri sot? Një pëllumb me krah të hapur, që presupozojnë që ato fjalë që lexohen atje dhe ju i dëgjoni janë në frymëzuara nga Shpirti i Shenjtë. Sipas ideologjisë krishtere, dua t'ju shpjegoj pra se çfarë janë të gjitha këto që shikoni me sy. Dhe sigurisht nga ana artistike e gdhëndura është e mrekullueshme, jo vetëm që është e thellë dhe nga ana stilistikore është e niveli shumë të lartë artistik, dhe flasim një dorë i ka bërë të tëra dhe ikonostasit, por gjithashtu edhe të tëra skenat, ornamentet floreale, pikturat, ornamentet zoomorfet, mitologjike dhe shumë të tjera, janë të një niveli të lartë artistik. Në fund fare është një njeri i cili e mban të tërë të ngrehin mbi supe. Kush ka qenë ky që mban të botën mbi supe dhe ja dha Herkulit? Të çdo atlasi atë. Simbolika. Gjithmonë krishterimi mori pjesë nga paganizmi dhe i përdori për qëllimet e tij. Pra ashtu si atlasi mban të gjithë botën dhe gjithë këtë ngrehin e mban po atlasi. Bota çfarë është? Ajo që ka krijuar Perëndia. Dhe nga e njohim ne nga Shkrimi i Shenjtë. Dhe kur lexohet Shkrimi i Shenjtë atje, pikërisht gjithë njohuria e botës e shenjtë shfaqet tek njerëzit. Dhe për t'i dhënë edhe simbolikën për ta lidhur me paganizmin, që të bëni një lidhje që kjo që thoni juve është kështu e vërteta, e vune edhe atlasin atje poshtë që mban botën e krishterë. Dakor? Tani kariket. Jo këto që jeni ulur ju, se këto e ka bërë instituti. Këto që shikoni këto. Pse janë të tilla dhe nuk janë kështu? Tradita e krishterë ortodokse, që sot e respektojnë shumë bota slave, vetëm ato e kanë mbajtur, nuk ka karike në kishë. Dhe vutesh në kishë do ishtë në këmbë. Për respekt edhe nuk u let njeriu rahat në karike dhe të djeki një lutje. Për të rishtë në këmbë. Ky modeli i këtyre karikeve vjen nga mali Athos, nga manastirit e malit Athos. Në të gjithë malin e shenjtë, manastiret, kishat kryesore i kanë në këtë pozicion kariket. I kanë të tilla sepse murgjit duhet jenë njëri pas tjetrit, nuk krah me njëri tjetrin, në mënyrë që të mos komunikojnë dhe mos shikojnë njëri tjetrin. Zakonisht kishat e manastireve janë të errta, edhe kjo është e errët. Po të fikim dritat dhe të mbyllim derën, këtu kemi dritë shumë të pakët që vjen vetëm nga këto vrimat dhe dritaret e vogla. Sepse duhet krijoj një ambient i përshpirtëshëm, jo me drita që tërheq vëmendjen. Një ambient gjysmë i errët që ndriçohet nga flakët e qeninjve, dhe ku secili merr pjesë në lutjen kolektive individualisht, duke u lutur individualisht. Dhe ky lloj sistemi, duke qenë se mali i shenjtë ndikonte me kulturën që kishte në gjithçka, dhe kjo tregon edhe lidhjet që Berati ka pasur si një qendër me malin e Athos, ka ndikuar edhe në krijimin e ndenjësve të tilla. Zakonisht nuk janë traditë dhe karakteristik për kishat katedrale të qyteteve. Janë vetëm për kishat e manastireve. Kjo që shikoni këtu rozeta simbolizon tokën. Prandaj gjithmonë rumbullakët dhe me ornamente. Kini kujdes nga interpretimet e pabazuara që thonë që kjo është orë diellore. Nuk ka asnjë lloj lidhje. Orët diellore nuk janë brenda njerë, janë jashtë dhe janë gjysmë harkore, janë studiuar nga të tërë dhe i kemi shumë të qarta se si janë, dhe rozetat janë studiuar dhe i kemi të qarta se si janë. Të gjitha dekoret geometrike që janë këtu janë dekorative. Dhe kemi dhe në vëndet të tjera të njëjta dekore madje edhe më sofistikuara se këtu. Madje në ato katedrale që kanë qenë të pasura, i kemi me mozaik. Interpretimin që këtu janë kaq trekëndça që simbolizojnë kaq ditë të muajit, kaq javë të vitit, apo shenjat e majave, apo ku di unë, janë një fantazi e shfrenuar dhe admirueshme e trurit njerëzor.
por që nuk përkoj me të vërtetën. Kupola simbolizon qiellin. Pjesa e altarit ka një hark gjysmërrethor, që quhet apsida. Besoj e dëgjuat dhe nga Pirë që thosh apsida. Në ata harkun gjysmërrethor gjithmonë me kanone pikturohet Shën Maria që ka duart e hapura dhe Krishtin në prerë. Pse? Sepse ajo është ura që lidhi tokën me qiellin. Dhe ajo gjysmëharku këtë simbolizon, urën që lidh tokën me qiellin. 4 krahët e kryqit simbolizojnë 4 drejtimet e horizontit. Dhe simbolikisht toka është një mikrokozmos, një imazh i botës, ku qielloria bashkohet me toksoren, dhe ku njerëzit janë pjesë e një dimensioni metafizik. E dimensioni që del përtej materjes, përtej jetës së kësaj bote. Ky është ikonostasi. Është jashtëzakonshëm, është në ikonostaset më të bukura që kemi. Po ta shikoni rini 5 minuta dhe shikoni me kujdes detajet. Është bërë nga Stefan Barka në vitin 1807, gdhëndje në dru, lartësia 6.7 metra, gjerësia 11 metra. Atëre, vetëm shikoni pak. Ikonostasi fillon si tradit në kishat e krishterë që në periudhën paleokristiane. Në bazilikat që edhe ne kemi trashëguar, ikonostasi ekzistonte, po ishte i ulët, ishte deri këto. Dhe pjesa e mbrapme, që është pjesa e hierolis, dhe ne do futemi brenda do ta shikojmë, dukej, ishte komunikonte me popullin. Në shekullin e 8, në vitin 731, Bizanti pllakoset nga një luftë e brendshme civile që kishte si synim shkatrimin e veprave të artit, të ikonave. Quhet ikonoklastia. Perandorët bizantin filluan një luftë kundër ikonave, sepse mendonin se ikonat janë kthyer në krishtërim si idhujtari. Sepse shikoni njerëzit që bënin kryqin dhe puthnin ikonat, luteshin para ikonave dhe mendonin se njerëzit kanë devijuar në vend të luten Perëndis si luten drurit. Gjë që bënte paganizmi, idhujtaria. Dhe këtë e kishin edhe sepse në atë kohë shfaqet bota arabe. Dhe bota arabe pushton komplet pjesën vitale, hambarin e perandorisë. Dhe botën me monofizite, që ishte Palestina, Siria, Egjipti. Dhe këta ndikojnë, feja islame e dini që është feja nikonike, pra është fej që nuk pranon pikturimin e personave të shenjtë, profetëve të tyre, nuk pranon. Prandaj dhe po të futin në xhami, të shikoni vetëm zbukurime me motive floreale ose urbane, qytete, por nuk do shohni asnjëherë një fytyrë njerëzore. Prandaj dhe kur Turqia tani kishte Shën Sofis, që ishte muze, e bëri xhami, gjëja e parë që bëri çfarë ishte? Mbuloi të gjitha mozaikët dhe pikturat që ishin zbuluar me shumë mund dhe pikturuar nga UNESCO dhe organizata të mëdha, i mbuloi përsëri. Kjo lëvizje krijoi një luftë civile të brendshme në gjithë perandorin. Perandoria u nda në ikonoklast, ata që i luftonin ikonat, dhe ikonofil, ata që i mbronin ikonat. Pas 150 vitesh, perandoresha bizantine në atë kohë, Irena, arriti dhe vendosi, rehabilitoi kultin e ikonave. Dhe çfarë janë ikonat për të krishterët? Gjithë këto që shikoni ikonat, pse janë? Çfarë roli kanë në jetën e të krishterëve? Pse janë këtu në vepra arti kaq të mrekullueshme dhe përdoren në këto ambiente, dhe jo vetëm në lindje, dhe në perëndim, dhe në kishën katolike. A janë vërtet idhujtari, siç pretendonin perandorët bizantin, apo jo? Shën Joan Damaskini nga Damasku ishte një nga penat më të fuqishme mbrojtëse të ikonave. Dhe nga traktatet që na ka lënë në kodikët e vjetër, ne kemi njohuri për mënyrën se si interpretoi ideologjikisht ikona. Kjo luftë e madhe që shkatroi shumë vepra artit asaj kohe, shumë ikona u shkatruan, shumë piktura murale u prishën,
Dhe kemi shumë pak sot bota ka shumë pak ikona që përkasin periudhës para shekullit të 7. Dhe çfarë ka mbetur janë shumë të çmuara, se janë të vetmet që na dëshmojnë për nivelin artistik të kohës, të tjerë të shkatruan. Çfarë thonë ata? Ata thonë që ikona është si fotografia e djalit të një nëne i cili është ushtar. Kur nëna merr fotografinë dhe shikon djalin, me njëri përloten syt. Kur dhe fillon e puth fotografinë dhe e përqafon. Pse ndodh kjo gjë te nëna? Se me njëri imazhi i kujton djalin dhe mendja i shkon tek djali dhe të përmallimi që ka për të. Dhe kur puth letrën dhe e përqafon, nuk puth letrën dhe bojën, por puth djalin në mënyrë mendore, që e ka larg. Pra, çfarë roli ka fotografia në këtë mes? Rolin ndërmjetësues, si një dritari që të ndihmon të lartësohesh mendërisht dhe shpirtërisht tek personi që paraqitet atje. Dhe gjithë procesi që të krishterët bëjnë që e puthin apo i luten ikonave, nuk puthin dhe i luten drurit apo bojës, por mendërisht dhe shpirtërisht personit që paraqitet në këtë imazh. Dhe që në atë moment, kjo është interpretimi, që në atë moment, për të treguar dhe demonstruar lavdin dhe fitores mbi ikonoklasët, mbi ata që i shkatruan ikonat, u dha urdhrit që të gjitha kishat do ndërtohet një ikonostas që do të jetë i madh, dhe ikonat do të vendosen në të gjithë hapësirën e tij. Por sipas një rregull të caktuar i cili atëherë deri sot nuk ndryshon. Rregulli është në qendër është dera e bukur. Mbani mend që thash është dera e bukur dikur në referatet e së dinit? Kjo është dera e bukur. Pse quhet dera e bukur? Sepse është e bukur. Apo ja, e para. E dyta, sepse është dera qendrore e cila hapet vetëm kur ka ceremoni fetare. Dhe këtu hyn dhe del vetëm kleriku, nga prifti e lartë, jo dhjaku, ka 3 kategori, dhjak, prift, peshkop. Vetëm prifti dhe peshkopi. Dhjaku, jo shumë herë. Zakonisht mund të dalë që këtej, po hyn nga dyert anësore. Këtu gjithmonë skena e ikonografike të dyert e bukura është ungjillëzimi i hylinces Mari, kur Gabrieli erdhi dhe i tha lajmin e mirë, gëzohej plot Zoti është me ty, ti do të lindësh Krishtin birin e Perëndis. Dhe këtu është Shënmëria, këtu është ky engjëlli Gabriel. Këtu janë profetët, të cilët kanë profetizuar lindjen e Krishtit. Ka bistakët e rushit, kjo është hardhi, bistakët e rushit, 2 pallojnë të cilën të çukisin bistakët. Çfarë simbolizon kjo? E kemi thënë, besoj. E thamë, për jetësi. Dhe këtu çfarë ka? Shqiponjën 2 krenare me kupol, me shpatë dhe skepter. Nuk është e Skënderbeut. është edhe e Skënderbeut më pas. Por është Shqiponja emblema e perandorëve bizantin paleolog. Jo gjithsesi flamuri bizantin ka qenë ndryshe. Kanë qenë 4B të kthyer kuriz me njëra tjetrën. Ka pas shumë flamur bizanti, shtetëror. Po kjo ka qenë kryesorja. Dhe 4B janë 4 vët e Greqisë së vjetër, që simbolizon Vasilevondon, Vasilevuson, Vasilevusondon. Mbreti mbretërve, mbretëruesi të mbretëruarve. Ky ishte titulli i flamurit bizantin. Gjithmonë këtu është ikona e Krishtit. Ka një libër të hapur, këto janë pikturat e Onufrit, është jashtëzakonshëm, gjithçka e vet që shikoni është flori. Kjo është një dorë që e shohim kudo, është një dorë e tillë. Çfarë është? Është bekimi që jep Krishtit, në emrin edhe kanë dhe shenjtorët. Çfarë do thotë? Jo. Është ija dhe c-ja. C-ja është s-ja, apo jo, në greqishtën e vjetër. Dhe ija është ija. Is, i-c. Ja ku e ke këtu. I-c. E shikoni lartë? E dalloni dot? Është emri Isus, Jesu. Dhe kjo është pikërisht ija dhe c-ja. Tani, zakonisht është kështu, mund ta bëjnë kështu, që bëjnë dhe kryqin, për të bërë dhe kryqin dhe bëjnë kështu. Është simboli që tregon që në emrin e Krishtit gjithë të bekojnë. Krishti ka një karakteristikë.
ndryshe nga shënmëria. Shikoni pak veshjet e të dyve. Shënmëria ka blun brenda dhe të kuqen e purpurt jashtë. Krishti e ka të kuqen e purpurt jashtë, brenda dhe blun e ka jashtë. Gjithçka në ikonografi ka simbole. Asgjë në ikonografi nuk është rastësi. E kuqja është hyjnorja e purpurta, e perandorit, që e mori perandori pastaj, sepse perandori nga shekulli i 6 mori dimension metafizik, e konsideronte veten të dërguarin e Zotit për të mbrojtur të krishterët. E kuqja simbolizon hyjnoren. Krishti ishte hyjni dhe çfarë u bë? Njeri. Shënmëria ishte njeri dhe çfarë u bë? Hyjni. Pse? Se mbajti Perëndin dhe u hyjnizua. Shikoni simbolika e ngjyrave? Gjithmonë në të djathtë është shënmëria me Krishtin foshnjë në krah dhe dy ëgjëj. Në krahun e Krishtit gjithmonë vjen Shën Joan Pagzori, me flokët e shpufuritura, me këtë gjyben e bariu të ashpër, me lesht të ashpër dhe me krah. Pse me krah? Sepse ishte krahët e ëngjëve çfarë simbolizojnë? Lajmëtarin. Shën Joan Pagzori kush ishte? Pararenci i Krishtit, lajmëronte njerëzit që Krishti po vjen. Okej, prandaj ka krah. Kokën e ka sepse dini se lan përgjys atje, Shën Joan Pagzori u vdiq me kokë prerje. Apo jo, e dini historinë që mos zgjatemi. Në krahun tjetër kemi 12 apostujt. Është një ikonë jashtëzakonisht simbolike, janë 12 apostujt, të cilët çfarë mbajnë në dorë? Sa kisha? 5. Sa se mbën syt. Po pse s'mbajnë 2? Po pse s'mbajnë 4? Po pse s'mbajnë 1024? Kishat krishtere që kemi sot. Kisha simbolizon Krishtin. Sepse kisha është vetëm një. Dhe 12 apostujt krijuan një kish. Më pas në shekullin e 11 kisha u nda. Kisha e Romës, që krijoi Shën Pjetri, u nda ka kisha e Konstantinopojit, që krijoi apostull Andrea. Dhe nga kisha Aleksandrisë, që krijoi apostull Marku, dhe nga kisha e Jeruzalemit, dhe nga kisha e Antiokis. Dhe kjo simbolizon pikërisht 12 apostujt, të cilët janë bashkë dhe kanë krijuar një kish. Dhe sikundër ata janë bashkë, edhe kisha duhet të jetë një dhe e pandar. Dhe këtu varen edhe çelësat e parajsës. Në krahun tjetër, gjithmonë, Krishti, Shën Joan Pagzori, Shënmëria dhe kjo ikona këtu, pra 2 ikonat e para ndaj dhe 2 ikonat e dyta këte, janë të pandryshueshme në të gjitha ikonostaset e gjithë kishave të krishtera ortodokse të gjithë botën. Së ndryshojnë. Këtu do ta gjeni gjithmonë Shënmërinë, aty do ta gjeni gjithmonë Krishtin, aty do ta gjeni gjithmonë Shën Joan Pagzorin. Dhe këtu do gjeni gjithmonë shenjtorin që feston kisha. Kisha çfarë feston? Çfarë shenjtori feston? Çfarë është fjetja e Shënmërisë? Është vdekja. Në botën e krishterë, ideologjinë e krishterë, vdekja e njeriu nuk konsiderohet si përfundimi i jetës. Po konsiderohet si fjetje për të kaluar në botën tjetër. Prandaj themi fjeti më paqe, ndroj jetë. Nuk themi vdiq, ndroj jetë. Pra kaloj nga kjo jetë në jetën tjetër. Shënmëria, tradita thotë që pasi Krishti u ngjit në qiell, Shënmëria jetoi dhe disa vjet së bashku me Shën Joan teologun, që nxënës i dashur i Krishtit, dhe pastaj ndroi jetë. Erdhi koha që vdiq. Në momentin që ndroi jetë, apostujt ishin të shpërndarë në gjithë rrugën toksoj që predikonin Krishtin. Nëpërmjet kilit të Shpirtit të Shenjtë, o tradita që apostujt menjëherë u zhvendosën pa avion dhe erdhen atje. Dhe u gjendën të tërë të mbledhur bashk atje, për të kremtuar dhe për të gjendur pranë nënës së Zotit, e cila ndroi jetë. Krishti thot tradita që për të marrë shpirtin e nënës, shpirtin dhe trupin e nënës së tij, se Shënmëria është personi që nuk u tret në dhe. Kur e varrosën Shënmërinë, erdhi me vonesë Shën Thomai, gjithmonë vonë. Dhe kur erdhi me vonesë, kërkoi që ta zhvarosin, që kishte mundësi t'i puthte duart.
Dhe kur e zhvarosët, trupi nuk gjendej më në varë, thot tradita. Dhe kështu, tradita thot që Shënmëria unë gjitë trupërisht në qiell, sepse trupi që mbajti birin e Perëndis nuk mund të prishej në varë. Dhe këtu simbolizon Krishtin që ka ardhur bashkë me ëngjëjt dhe merr vetë në duar shpirtin e nënës së tij, që simbolizoi si një foshnjë. Pse foshnjë? Se foshnja është e pastër. Se do të kishte bëni si foshnjë, të pastër si fëmijët. Me shpirtin e nënës së tij për ta ngjitur lart në qiell. Dekoret arkitekturore dhe arkitektonike janë të jashtëzakonshme dhe dekorojnë gjithë sintezën, do të thotë që jemi në Jeruzalem. Dhe këtu kemi një skenë të çuditshme. Kemi një ëngjëll që ka mbaruar punë me shpatën e tij duke i prerë duart një saraceni i cili kërkon të kap varin e Shënmërisë me dorë. Tregon tradita që një arab donte një pers, donte që të kapte varin e Shënmërisë në dorë, por ëngjëlli i Zotit i preu duart sepse duart e tij ishin të padenja, si jo i krishter, që të prekte varin e Shënmërisë, që ishte shëjtoria më e madhe e krishtërimit. Okej? Po i them shumë shkurt e thjesht gjërat. Dhe këtu janë gjithmonë mbishkrimet që kapam edhe bashkë. Këtu është mbishkrimi që tregon kush e ka pikturuar, kush është pikturuar në vitin 1814, për çfarë është pikturuar, pra gjitha ato të dhënat që neve trajtojmë. Këtu janë 3 kollosët e shekullit të 4. Ata që i dhanë krishtërimin bazat. Është Shën Joan Gojarti, ishte patriarku i Konstantinopolës, Gojart, ishte një fjala e tij ishte shumë e fortë. Dhe madje ai bënte një kritik kaq të madhe politikanëve të kohës dhe vetë perandorit për parregullsitë që bënte, sa perandori e internoi disa herë. Goja e tij ishte art sepse oratoria e tij ishte e jashtëzakonshme. Vasili i Madh, që quhej ndryshe dhe universiteti i kohës, dinte gjithçka, që ekzistonte njohuri njerëzore të asaj kohe, dhe Grigor Teologu. 3 pena të cilët quhen dhe etrit e krijimit në shekullin e 4 të krijimit të gjithë dogmës së krishterë. Ta u përplasën me gjithë filozofinë antike pagane helene dhe përplasën filozofinë e krishterë me filozofinë pagane dhe arritën që të sankcionojnë dhe të konsolidojnë dogmën e krishterë. Këtu kemi Shën Nikollën, i cili është një shënjtor shumë i dashur për të krishterët, ka jetuar në shekullin e 6, si katolikët e ortodokse kanë shënjtor të zemrës. Karakteristike e tij është skena nga jeta e tij. Kjo është një ikonë që quhet ikona me skenën e jetës. Çfarë është kjo? Si të lexosh jetë shkrimin kodikmin e shkrimin e tij. Ti kështu e shikon me sy, atje lexon me fjalë. Kjo është fjetja e tij, këto e mrekullitë që ka bërë Shën Nikolla, pjesë nga jeta, nga çastet më të rëndësishme të jetës së tij. Këtu kemi mbishkrimin, historithi i parosa ikon dhia sindromisje dhapanis tu stasa ke kolja, ke dini, i justu Gjeorga kata. Atere, u pikturua kjo ikonë nëpërmjet kontributit dhe shpenzimeve të Stasës dhe Koljes dhe Dinit, bijve të Jorgjit në vitin 1814, në muajin prill data 20. Thot mbishkrimi, na i dha të gjitha të dhënat që na duheshin. Futemi brenda. Atëre, këtu në qendër çfarë është? Altari. Altari çfarë simbolizon? Varrin e Krishtit. Pjesa mbi altar është mbulesa që mos bin plurat, sepse te vari i Krishtit të krishterët çfarë bëjnë? Kungatën. Bukën dhe verën e kthejnë në trup dhe gjak të Krishtit. Okej? Dhe duke qenë se gjëja më e shenjtë, trupi dhe gjaku i Krishtit, krishterët besojnë se vërtet ajo është trupi dhe gjaku i Krishtit, atëherë duhet që komplet pjesa të jetë mbuluar që mos bin pa pastërti. Dhe si e mbulojnë? Me një kryevepër skulpture në dru. Pjesa mbrapa e shikoni që është gjysmëhark, quhet apsida. Ka një kish me një apsid, mund të ketë me 3 apsida. Në apsidën pjesën e sipërme po do ta dalloni te sy të Shënmëria, që e tham. Në pjesën e poshtme janë të gjithë peshkopët më të rëndësishëm të krishtërimit, ose
Në qendër është Krishti i cili kungon apostujt. Këto dy skena janë zakonisht. Pra është darka e fundit mistike ku Krishti copton bukën dhe u jep apostujve, merr kupën e verës dhe u jep apostujve dhe thotë ky është trupi dhe gjaku im. Këtu në këtë pjesën këtu, afroni pak, u zbuluan dy kodikët e purpurt të Beratit. Tani do themi shumë shkurt historinë. Kodikët e purpurt të Beratit, njëri daton në shekullin e 6, tjetri në shekullin e 9. Janë kryevepra perandorake të librit prodhimit bizantin. Dhe gjendeshin në mitropolinë e Beratit. Kaluan shumë tallaze për gjatë shekujve, kanë qenë 3 kodikë të purpurt, njëri nuk e dim ku ekziston. Në shekullin e 18 dalin 2 kodikë të purpurt. I treti nuk gjendet. Me të bërë të njohur kodikët e purpurt nga Anthim Aleksudhi, besoj shpjegoi profesor Sokoli kush është, ishte një peshkop në Berat që ishte ditunar shumë i madh dhe ai bëri gjithë inventarizimin e bibliotekave, librave, i botoi për herë të parë përmbajtjen e tyre, dha informacione shumë të çmuara historike kështu me radhë. Po kur i botoi i bëri të njohur deri atëherë si dinte njëri. Kur i botoi i bëri të njohura dhe erdhi një studiues, një prift katolik belg, vjen nga Parisi me lejen e peshkopit Anthim Aleksudhit dhe studion kodikët, se mori informacion për ekzistencën e tyre. I studion kodikët dhe i boton në buletinin e Institutit Arkeologjik Parisit. I botoi atje u morën vesh që ekzistojnë 2 kodikë të purpurt të jashtëzakonshëm perandorak në Shqipëri. Dhe ishin gjendje shumë të mira atëherë, ishin në bibliotekat e Beratit. Që nga ky moment më pas, çdo pushtues i huaj që ka kaluar nga hapësira shqiptare donte ti merrte këta kodikë. Ti uzurponte. Të fundit ishin gjermanët. Në kohën e gjermanëve, priftërinë të kishës katedrale dhe epitropët, kujdestarët, mblidhen dhe thonë, duhet të fshehim kodikët. Dhe i fshehin në këtë pjesën tu, prapa altarit, kodikët çfarë janë? Ungji. Do me thënë, një objekt shumë i shenjtë për të krishterët. Dhe ku do të mund t'i fshihnin? Në një vend shumë të shenjtë në Kishë, që është me njerë mbrapa altarit. Hapin një grop tu, i vën në një kuti, i groposin, i mbulojnë, i vën pllaka dhe i fshehin. Gjermanët bën një përpjekje të jashtëzakonshme për t'i gjetur kodikët, madje i kërcënuan edhe priftërinë që do t'i pushkatonin, nëse nuk tregonin se ku janë kodikët. Dhe priftërinë ishin gati të ekzekutoheshin, por në atë moment shpërthen në mënyrë çuditshme një depo armësh gjermane dhe tërheq vëmendjen e tyre të cilët ikin atje dhe shpëtuan priftërinë. Dhe pasi fsheh priftërinë dolën përpara asaj ikonës së Shënt Marisë atje që juve pat, dhe i kërkuan ndjes sepse do jenë të detyruar të gënjejnë nëse do t'i pyesin ku janë kodikët. Dhe kështu kohrat kaluan. Erdhi iku pushtimi gjerman, u çlirua vendi, por filloi kush pushtet? Pushteti komunist, i cili që në fillim çfarë shfaqi? Manifestoi një qëndrim armiqësor ndaj besimit fetar, i cili u intensifikua gradualisht derisa kulmoi me mbylljen e të gjitha kishave, çdo forme të shprehjeje të besimit. Atëherë në të gjithë të periudhsar bëheshin për të nxjerrë, gjithmonë kishte një rrezik që i kanose. Gjithmonë një rrezik që sa vinte shtoi dhe nuk paksoi. Kështu që kohrat kaluan dhe i fundit që mbeti ishte prifti i fundit që dinte sekretin. I cili përpara se të vdisë që mos ta merrte sekretin me vete, thret djalin e tij, Tas Papa Pavlin, të cilit i zbulon sekretin. Dhe bëhet fjalë për vitet fundi i viteve 69-70. A i vjen, po tani problemi ishte se 69-70 ishte në kulmin e saj përndjekja ateiste. Po shkatroheshin kisha, po digjeshin ikona, ku do dilnin 2 Bibla nga toka. Dhe sa të kujtohej ti dhe të thoje se çfarë vlere kanë këto, ishin ndjekur ato. Atëherë çfarë bëri? Shkoi dhe takoi Alex Budën, i cili ishte kryetari i Akademisë Shkencave të saj kohe. Dhe i thotë që kshu kam gjetur, do të di ku janë kodikët, se mi tha babai. Atëherë Alex Buda i tha të heshti dhe u përpoq vetë që të përgatiste rrethanat, që kur të dilnin kodikët,
ti çmonin dhe mos i shkatëronin. Dhe pikërisht pas 3 vitesh, gati, thonë dëshmit, nuk e dim sa e vërtet është, po ky informacion na vjen, kodikët merren, çohen në Akademinë e Shkencave, por gjendja e tyre ishte jashtëzakonisht e keqe. Sepse kishin qëndruar për shumë vite në mjedis të lagësh të mbyllur pa dritë. Kodikët duan kushte ideale dhe sot Arkivi Qendror të Shtetëror në Tiranë ruhen në kushte ideale kontrolli të lagështirës, të temperaturës dhe të dritës, që të kenë mundësi të kenë gjatësia nga 1000 vjet u shkojë 1000 të tjera. Të qenura të mbyllura në këto kushte që ishin armiqësore për shëndetin e tyre, i kishte bërë që ato të gjiteshin fletet me njëra tjetrën dhe të gurtësoheshin, dukeshin si tullë, si gurë, çdo gjë ishte një trup. Dhe kështu u zbuluan. Dhe u quan pastaj në Kinë, në Institutin Arkeologjik të Pekinit, të cilët arritën t'i restauronin. Për to do të flasim në arkiv, që mos të zgjasim këtu. Pra këtu është pikërisht vendi ku ishin ruajtur kodikët. Vazhdojmë. Dy dyert anësore kanë gjithmonë kryengjëllin Mikhail dhe Gabriel. Janë me shpatën e zhveshur. Kjo është një ikon shumë interesante dhe shumë historike. Këto janë shenjtorët slav. Dhe kanë pasur ndikim shumë të madh në Berat. Gjithë kjo që shikoni këtu është qyteti i Beratit. Këtu është Naumi, Shën Metodi, Shën Dionisi, Shën Kirili dhe Shën Klementi. Dhe këta të dy janë Shën Garazhdi dhe Shën Angelari, Himimeni Antipoli Velegradhu, të cilët kanë ndruar jetë në qytetin e Beratit. Këto janë dy shenjtorët e mëdhenj mbrojtës të qytetit të Beratit, patronët e Beratit. Dhe shenjtorët e tjerë slav janë shenjtorët që përhapën krishtërimin në botën slave në periudhën e perandorit, në periudhën e perandorëve të mëvonshëm. Pikturohen gjithmonë tu dhe eshtrat e tyre janë tek ajo arka atje, lipsanët e tyre. Ende nuk janë kthyer Komiteti Ortodoks dhe qëllime për t'i marrë ka pasur edhe Kisha e Bullgarisë. Ka kërkuar madje ti të reqit i marri, por nuk janë dhënë. Por as Kishës Ortodoks Shqipërisë nuk janë dhënë, mbeten aty në muze. Atëre, çfarë janë këto që shikoni të varura këto? Kandile. Çfarë janë kandilat? Jo ato të detit që të djegin. Çfarë janë kandilat? Apo jo, këto janë llampat e kohës. S'ka pas elektricitet. Këto janë llampat e kohës. Dhe në shtëpi kishte kandila natën. Që i ndiznin, o kandila që vendoseshin mbi tryezë, o kandila që vareshin. Më përpara, më pas kandilave në çfarë morëm, ndoshta nuk e di, llampat e vajgurit. Tani, këto janë llampat e kohës, pra kandilat me vaj. Dhe vendosen tu pikërisht për çfarë arsye? Për ndriçuar të pjesën, se kisha ishte gjysmë e errët. Dhe në ceremonitë që bëheshin pas ditë ose kur binte nata, apo ato lutjet e përnatshme që bëjnë gjatë gjithë natës, si rin para gjumë, sidomos murgjit, po edhe besimtarët, duhej që kjo pjesa të ndriçohej sepse duhet shkuar ikonat. Çfarë janë ato të bardhat që janë sipër? Topat e bardhë. Kush e di nuk flet. Vezë struci. Veza strucit largon insektet që gryejnë në drurin. Ka këtë efekt, por është dhe e bukur. Dhe prandaj e vën atje, që të largojnë insektet që mos të prishin drurin. Ikonostaset në kishat katedrale të qyteteve të mëdha dhe në perandorin bizantine ishin gjithmonë mermer i gëzëndur kështu. Imagjinohet çfarë arti. Kurse perandorinë osmane, nga që ra niveli ekonomik, dhe s'kishin do të mermer të gëzëndin të gjinin kështu, përdorën drurin. Por druri është i praruar, është i larë me arë. Komplet. Në pjesën e sipërme janë
Quhen të gjitha ikonat që shfaqin jetën e Krishtit, që nga lindja deri tek ngritja në qiell. Gjithë jeta e Krishtit atje. Kurse lart është kryqëzimi, në të majtë Shënderia, në të djathtë Shën Joan teologu, nxënësi dashur i Krishtit, kryqi dhe në të majtë kemi dy dragonj. Shikoni dy dragonj? I dalloni dragojt. Poshtë dy ikonave të vogla. Ku mbështeten dy ikonat e vogla? Nuk mbështeten dy dragoj. Do ta shikoni në të gjitha ikonostaset këtë gjë. Dragojt simbolizojnë vdekjen e cila u mposht nga kryqëzimi i Krishtit. Në rregull. Çdo pëllumb në sjep mban dritën kandilin që ndriçon. Këtu keni librat e shtypur që janë ungji që përdoreshin nga kisha këtu, gjatë ceremonive. Shikoni gravurat, shtypshkrimet, po edhe kapakët janë të dekoruar me elemente të jashtëzakonshëm. Atje kemi ikonat, ikona e Shën Joan Pagzorit, edhe këtu e Shën Joan Pagzorit, këtu është profeti Ilia, dhe këtu kemi Shën Gjergjin në një ikon tash që është e gdhëndur në argjend, pra nuk është e pikturuar dhe më gëzën rrugën. Dhe këtu është përsëri ikona e ngjitjes së qiellit të profetit Ilia. E dini që profeti Ilia është në historinë e Biblës është ndër të paktët që nuk vdiq. Dhe të krishterët mendojnë që profeti Ilia është ende mes botës. Ai u ngjit në qiell me një karroj të zjarrt dhe i lëshoi pelerinën parsarësit të tij, profetit, i cili çfarë bëri me gjybin e tij? Çau detin dhe kaloi. Se kur erdhi në të vend e bëri profeti Ilia këtë gjë, pastaj i ngeli nishull si do kalonte, i çoi gjybën, çau detin dhe iku. Shën Joan Pagzori, dhe këtu kemi Shën Spiridonin të qëndisur. Shikoni pra që ikonat kemi tre kategori, të pikturuara, të gdhëndura me metale të çmuara ose të qëndisura. Këtu kemi përsëri ikonën e famshme të shenjtorëve slav dhe të shenjtorëve mbrojtës Beratit, dhe shumë interesante qyteti Beratit, të si pikturohet. Kjo është kisha e mbajini mend, kisha e Shëmehillit, do ta shohim nga Maja e Kalas poshtë. Tu është qyteti, ja lumi, ja dhe ura, ja edhe bosi. Kjo është e që ka pikturu ikonën. Gjithmonë. Këtu një edhe tek ikonat e Shën Dimitrit ose Shën Gjergjit, dhe Shën Bikaj dhe mbrapa është personi që ka sponsorizuar ikonën. Këtu kemi fjetjen e Shën Mërisë, e njëjta sken, është e jashtëzakonshme peizazhi i ngjyrave që përdoret. Këtu përsëri kemi Shën Mërinë, kujdes, këtu kemi shembull e 17. Shikoni që fillon dhe arti bizantin del nga ajo bukuria klasike e tij dhe fillon dhe merr forma të ndryshme, sepse nuk ka më kultivimin e vazhdueshëm. Dhe ndikimet sigurisht të ndryshme. Këto janë ende të ndryshme. Kjo është për livandon, për esencën e aromë mirë, të cilën zakonisht me këtë spërkasin varin e Krishtit, të premten e Zezë simbolizon varrimin e Krishtit, dhe spërkasin dhe njerëzit si bekim. Këto janë shandan, kjo është potir kungate, potir kungate, potir kungate, potir kungate. Janë të dekoruar dhe në metale të çmuara. Dy ikonat, përsëri të Shën Joanit dhe të Shën Marisë, këto vinë nga shekulli 19, janë shumë të vona. Janë shumë brak periudhës bizantine. Pjesë e dejsit dhe disa veshje karakteristike të vona, sigurisht, të zonës së Beratit. Pikturat e Onufrit, këtu, është i jashtëzakonshëm. Këto janë dy gjeneralët e mëdhej, Teodor Teloni dhe Teodor Stratilati, të cilët ishin general romak dhe u martirizuan sepse nuk e mohuan Krisht në kohën e persekutimeve dhe perandori romak u prau kokat. Këtu kemi lindjen e Krishtit. Është skenë e jashtëzakonshme. Dhe kompozimi që ka bërë Onufri këtu është i paparë. Këtu është Shën Maria. Këtu është shpella, një lopë kafshët, gomari dhe lopa që ishin në gragjën e shpellës, Krishti foshte, një mbështjell në të purpur, gjithmonë. Këtu është ëngjëlli që lajmëron Bariun, i cili është duke rënë fylli dhe shkon në ëngjëllin të çuditë. Këtu janë ëngjëllit që këndojnë për lavdinë e Krishtit që lindi. Këtu janë tre mangët që shkojnë për të takuar Krishtin, të cilët orientohen nga ylli, që vjen si
pikë orientuese nga Perëndia. Këtu janë barim që shkojnë për të përhapur lajmin, këtu është larja e Krishtit sapo lind dhe këtu është skena e dyshimit e Josifit. Që thotë si është e mundur një virgjëresh të lindi, fillon dhe përshtjellohet mendimet. Dhe ai që ja fut mendimet, kush është? Një bari i egër me të zeza që simbolizon të ligun. Dhe gjithë të skenë e ka simbolizuar të plot. Kjo është gjithë. Po ta shikosh këtë, është sikur të lexosh gjithë lindjen e Krishtit, gjithë historinë, me detaje madje. Vazhdojmë. Kjo këtu ka qenë një ikonë. Tu janë dy ikona në një ikonë. Kjo ikona ka qenë origjinale. Në një kohë caktuar, kur kjo ka qenë prishur pak, i vendosën këtë veshjen e argjend sipër dhe i lanë të zbuluar vetëm fytyrën. Tani që është restauruar, e kanë hequr pjesën e argjend, e kanë lënë më një anë, se kjo ka vlerën e vetë të skulpturës dhe të gdhëndjes, dhe kanë lënë edhe ikonën origjinale që është e mrekullueshme. Këtu kemi përsëri shënmërinë, shekulli 16, dhe këtu kemi ungjillëzimin, shekulli 14-15. Kjo është e saktë. Këtu kemi disa elemente tjerë që ndryshojnë tani, nuk kemi më ikona, por kemi objekte. Këto janë kuti mbajtëse lipsanesh, siç i pam dhe lart. Ka pak ungjish, këto janë temjanicat. Dini që janë temjanicat? Ato që bëjnë ato typ temjami është një përbërje bimësh aromatike dhe me një sintezë të veçantë, të cilën kur e vë në zjarr, në një karbon të ndezur, ajo digjet dhe lëshon një aromë shumë të mirë. Dhe temjami si proces i tillë përdorej që në botën abrahimike dhe vazhdon dhe në botën e krishterë. Dhe kjo temjanica është një gjë metalike në të cilën vihet karboni, vihet temjami sipër, ka gjatë disa zinxhir që ta kapësh dhe e tund me atë dhe lëshon tym, lëshon aromë. Tymi ka aromë shumë të mirë. Një ana simbolike simbolizon barkun e shënmërisë, që mbante zjarrin dhe nuk digjej. Zjarri ishte vetë Perëndia. Është dekoruar zakonisht me peizazhe arkitekturore. Do është Konstantinopoja sipër asaj, ose gjëra të tjera, kupola caktuara e të tjera. Këto janë kryqet e procesioneve. Kur bëjmë procesione, janë disa përpara që mbajnë kryqet. Ky është lavaman për të larë duart, dhe këtu kemi dy lloje shandane që mbajnë qiri. Njëra mban 2 qiri, tjetra mban 3 qiri. E dalloni? Këto i mban peshkopi kur me shon. Ajo me 3 qiri simbolizon Trinitetin, Ati, Biri, Shpirti Shenjtë. Kjo me 2 qiri simbolizon 2 natyrat e Krishtit, njeri edhe Perëndi. Këtu kemi përsëri eksapterët quhen këto, që kanë skena të gdhëndura me motive biblike, ka pagët e dy gjive, të tëra janë argjend dhe ar, edhe një potir i vogël, një kupe vogël.